Çfarë përpjekësh duhet bëj qeveria? Si mas jush? Po, po pyes. U ka gjithë qeveria ndonë spak. Po pyes. Stop, mos falj, të lutem. Që fun ka qeveria në spak? Ku hyndot qeveria në spak? Aja ka spaku që? Ku hyndot qeveria në spak? Sepse në rezolut ishin drejtuar dhe qeverisjes, prandaj po pyes, zotin Gjela, në këtë rezolut. Po s'ka që të ajo qeveria, qeveria nuk hyndot në spak. Jo, apo në letë që në ta, që amë duar ma partit populore që ka janë të paguar. Jo, jo e të themin gjëzojnë. Këtu drejtsin, në drejtsin, gjithmonë bashkë kemi biseduar, mos më thuaj që se kam biseduar. Po, jo, e kemi, për drejtsin kemi folur mjaftueshëm. Një minutë, për dalë se jam në bisedë, nuk ka nevojë të flasësh. Blinkeni, po tani, Blinkeni na ka, botërisht tha që spakun e drejtojmë ne. Mori fund loja që s'jasë të më betër. Ty të kam thënë të shkojnë në Washington të zgjidhin. Nuk ka, nuk, dëgjoni të themi gjë. Belej nuk është një kriminel i nivellit ullët. Është një shkelës ligjesh permanent me veprimtari anti-shqiptare të të mërshme, këtë duhet ishtë në burg. Dhe më në fund të ra brënda me një vepër që shiti dhe bleu ato votat për kretarën e bashkisë së i marës. Se çdo t'i dalit të tjera në spak nuk e dim. Prisni dhe shikoni. Ka shumë vepra penale. A i ka vrarë njeriun edhe e kanë liruar në Greqi. Vrarë rojet tona, duke qënë në Greqi, ja provuam dhe ata e nëzorën. E kuptoni ku jemi. Tani ra brënda, tani është në kthetrat e albanezve. Dhe e ka spaku. Dhe spaku në drejton Washingtoni. Të venë Washingtoni dhe të nëzirin Belerin. Vazhdoni, keni tjetër.